sitet muaj. Të bën ky fakt dyshosh që të dhëna të censusit në një farë mënyrë në një tjetër nuk janë reale? Sepse regjisuar i kam dhënë që të publikohet, në base kishtë dhe në insert, po mënda vinë edhe në ekran, që është detyrimi ligjor që ka një stati për të publikuar shifrat e regjistrimit të popullsisë. Që do të tëtë? Jo stokun e popullsisë, jo stokun e migrantëve, po shifrat e regjistrimit fotografuara midis natës të 18 shtatorit dhe 19 shtatorit vitit kaluar. Ky është regjistrimi popullsisë. Kështu regjistrohet popullsia, ky është standardi i zyrës Bashkimit Evropian të OKB-s. Nuk ka asnjë vonesë. Janë të gjitha sipas standardit dhe janë raportuar në maj dhe në qershor. Është thënë që në qershor të vitit 2024 do të raportohen shifrat. Ka një debat që me drejt mund ta bëjmë me profesor Ebën, që lidhet pikërisht me mënyrën se si shtetet publikojnë të dhënat e regjistrimit të tyre. U përmend Kosova, mund të përmendë Serbia, mund të përmendë tund disa shtete të tjera. Çdo shtet ka një ligj të përveçëm që lidhet me, pavarësisht që formula është e njëjtë, është ajo e organizatës kombëtare dhe shkuara, po ka një ligj organik që i detyron shtetet të respektojnë atë ligj. Ne nuk e kemi në ligj që të respektojmë të dhëna preliminare, paraprake. Ne në ligj e kemi që të dhëna të respektojnë mbasi të bëhet tabulimi. Dhe nëse regjia e ka mundësinë që të japë grafikun se si kalon në cilat faza, nga maj deri në qershor, maj vitit kaluar deri në qershor, atëherë do të shikoni që është respektuar tërësisht ligji. Pra ne nuk kemi raportuar. Është kjo që ke konkret edhe përpara, përpara se performanca, të shohë regjia. Po ta vëmë shumë. Kjo është performanca që është vlerësuar nga ai që ishte team leader i projektit. Pra, përdroni. Kjo është time line i censusit dhe vetëm mbi këtë bazë ka funksionuar i gjithë procesi. Ju përmendëm edhe drejt aty ose pa drejt, si doni ju, që pati disa shtyre. Nuk ka patur asnjë shtyrje. Nuk ka patur fare shtyrje, sepse detyrimi ishte që të publikoheshin brenda qershorit vitit 2024 dhe janë publikuar. Ai ndoshta ka qenë afati maksimal, çdo më detyrimi, vetëm në qershor po thonë. Nuk ka afat, pra, afati maksimal është në momentin që mbarojnë tabulimet nga muaji qershor deri në fund të nëndorit, të gjithë tabelimet e publikuara, madje kemi module shumë të rëndësishme, siç janë modulet e papunësisë që kanë debat shumë të madh, publikohen në tinë të kohë. Kosova publikon numrin paraprak të popullsisë, jo përfundimtar. Serbia po të njëjtën gjë bën të njëjtën gjë, sepse ligjet e tyre ndryshojnë. Shqipëria ka zgjedhur një gjë tjetër, publikon rezultatet përfundimtare të një regjistrimi të popullsisë. Ka shumë vende të botës që bëjnë këtë gjë. Dhe ju thash, derisa dhe u marrin kryesisht 8 muaj gjithë. Jo, marrin sa të duan. Ne jemi vlerësuar nëse i kthenim brapsa të njëjtë. Por zonja Eva, për sa kohë keni nxjerrë në 2014? Ne ka patur sistem tjetër. Jo, jo, sistemi është i njëjtë, lutem. Tash nuk është vetëm ka patur sistem tjetër se unë mund të nxjerr tani fotografitë. E ja pra ti e nxjerr. Jo, vazhdon, s'ka ti nxjerr fotografitë. Atë kishte dhënë preliminare. Preliminare gjithmonë janë botuar për 5 javë. Po finalet? Po, atëherë lutem ata mbaroj fjalën deri në fund. Unë nuk ndërroj juve kur flas, kështu që mos më ndihni asnjë mua. Nuk është ndërroj. Dhe sqaroj. Kthe në tabelë. Fare. A ke atëherë të dhënat preliminare që nxjerr popullsia në nivel bashkie, komune, qarku, meshkuj femra, banesat janë nxjerr për 5 javë. Të dhënat e tjera që kanë qenë më të plota janë nxjerr në tetor të vitit 2012. Por, pra për sa kohë? Por për një vit. Por të dhënat preliminare janë pjesë e metodologjisë. Kështu që kjo që të thotë, më fal, të lutem, metodologjia jo po e them regjistë nxjerr tjetër për përvlerësimin e projektit. Ne publikojmë të dhënat preliminare. Edhe Kosova, edhe Mali i Zi dhe Serbia për 5 javë kanë publikuar të dhënat preliminare që është popullsia. Kur droja, ky është vlerësimi që kanë bërë autoritetet. Në nivel dënësi që kanë të ndara, kjo është metodologjia. Në qoftë se instanti ka provuar metodologji të re. Jo, kjo është metodologjia e provuar dhe ky është tim lideri që ka. Po tash unë Bartin e njoh shumë mirë, s'ka provuar dhe mund të bëjë një vetëm, por ja garantoj që fillimisht publikohen të dhëna preliminare, pas sa kanë. Mos garantoni mua fare, po garantoni pikërisht ligjin që ka instanti dhe që respektoni instanti. Mos keni pse unë shoh këtë pozicion ku Shqipëria ka uaj kvalitet. Dhe duke parë këtë pozicion në censusin, se unë nuk i them census, i them regjistrim popullsie, nuk bëj dot komente për para ekspertëve. E para kjo e dyta, unë kam një vlerësim shumë të madh për ju, duke qenë se keni qenë një nga studentet e shkëlqyera të Tuluzës, po ashtu keni mbaruar për matematikë ekonomike, keni mbaruar për ekonometri, keni qenë nga 2007 deri në 2013 në Instat, dhe sigurisht që keni edhe njerëz ata që kanë punuar me ju në prapë aty dhe kanë folur edhe për ju. Dhe nuk e kuptoja dot pozicionin e drejtuesit të Departamentit Statistikëve të Partisë Demokratike që mashtrim me numrin e popullsisë, mashtrim me numrin e banesave. Nuk e gjykova, e kam njoftimin tuaj këtu dhe e pyeta veten disa herë para se të vijë në këtë mision që pse nuk e gjetun dot unë këtë mashtrim. Ju më përmendët Eurostatin, këto janë të gjitha tabelat e Eurostatit 2024. Ju përmendni 900.000, janë 800
95%. Dhe stoku i emigrantëve, nuk janë emigrantët brenda censuseve, 2011-2023. Pra ju keni marrë totalin. Unë them që mereni dhe shqyrtojnë shifrën me disë dy censuse. Censusit që keni bërë ju, asë regjistrimit që keni bërë, dhe regjistrimit që kam bërë tani së fundi autoritetet e instatit. Dhe vetëm bi bazën e këture shifrën e dalin më profesionalizm, për të në vërtet kush mashtron dhe si mashtron. Unë në instatin e përdor, jam përdoru si regullë që në konë që keni qenë drejtores dhe më përpare, se kam 25 vjetë që punoj në media, e përdor si një nga burimet kryesore të dhënave, sepse unë jam përdoru si të dhënave. Unë nuk i them dot ati lajmësit që ke gënjur. Lajmësin e marë si që ma thot, dhe marë atët lajmësit dhe ullën dhe bëjë analizën, si kundër kam bërë këtë analizën që ju thash që keni dhe ju me Eurostatin. Shifrat e Eurostatit jenë të që janë, unë zgjënje i pur me Eurostatin, nuk them 900, them ca që janë, dhe pastaj gjykoj këtë pjesën që me të drejtë më shqetson, edhe ajo që thot eni që pse janë shtyrë dhe nuk janë si pas planifikimet, unë thashë nuk janë shtyrë dhe janë planifikim, edhe numërin që thoni 900.000 që nuk është 900.000 pjesa me 2 censuse, po është 900.000 stoku i emigracionit, për cilën mund të bëjmë analizë të ndoni, sepse do t'ju marrë vite tuaja. 2001-2011, 500.000 emigrantë në total, 50.000 në vitë. 2013, ose 2011-2023, se po e marim të plotë më shtyrjes. 419.000 emigrantë. 500.000, dhe të shtoshe se natyrore, të bëmë një gatë njëve, po se shtoshe të tonë natyrore, në shtona i që ka bërë... Po formullë, po jo më zëtërë... Po formullë, pra, po formullë në i ka marrë, të gatë, edhe unë nga formullë e i kam të prezentive. Më falë, e një sërëve pëllësia është pëllësi, e vitë 2011, plus emigracioni, plus shtetë natyrore, është formulë. Të mësim në detaje shumë teknike se... Unë i referova shifrave dhe shpresova që të kuptohen shifrat nga ta që në ndjekin. E rëndësishme është, si dare se të s'ka mashtrim, ju ve thoni ka mashtrim. Unë them që ka një problem me shifrat e vitit 2023. Jo, të që ka mashtrim, se është deklarata publike. Në regu, për mendimin tim ka pasu një problem me numrin e dhën, për mua numri është më i lartë i larguar nga Shqipëri. Sa më i lartë, sa është mashtrimi?